është emisioni numër 18. Dhe me thonë, kjo emision tash u rritu bo sa Dardi. Dardi, mirë se erdhe në emision. Vëtë shkoku mi ka lëzut që one, trevozë e kurdu, bime pi ujë dhe të kthej pa pi ujë. Te Bajrami, më ka dhëgë, aden, se disha apethirë dinin autofolë. Apeden. Kone! Falë zemër. Doktor Shkenca. Zemër, falë që tarë zemër. I dyti që u këthyjnë emision pas një suspendimi që po quin këta pushim, është e Luli. Luli, mirë se erdhe. Dyovë që më kënë emision, une? Ma shumë më vrejtë mungesa hem sa prezinsa tina, kështu që... Se na jena ardhë për djemë me izgjedhë dhe këta neve, mësë më përzish konkurente tjera, mi ofru pare 1.000 euro, 2.000 euro, e dina i x personi kush është. Din, të lashen që na ki qitë dje, gjatë gjimi, të takimi që kemi bo, qasë si stresi na ki dhonë. E pasit të duje si thmi, unë nuk mësëva ty që me traktu Dardin të. Pa i thmi, o që am i bon ati. Ku ja kësha më ndorët, po kur o ka bim kërë dhe me thonë që se jep dorën, jo, unë së qona. Jo, o, Alvarado, ollo. Po, jo, nuk jam i stogët, së mu ka një stogët, i stogët është dhe një bukur. Po së jam. Aja ka kisha në takim të amin të në kuër. A më pëse kjo si ka thokë kjo e lëqkë, si kërëne, ose kjo e zemër. Qa me bëtë është? Zemër e stogu tje, dush me përë. Ej, ata bi letër njëftimi në shpirt? Letër njëftimi në ka dhe dash i Prishtines, për sështë i Prishtines, sështë i prejzojë. Ha, i stogut. Këtë sa, kjo temë për ndryshë për duke me shumë bukur, asë në zemi, asë për në zemi, asë për në zemi. Qka? Qaki? Nuk thesh më kur? Tung e ki. Shky ka dohet të talesh këndështë me vete, 100%. Se? Se ka dohet. Edhe për takimin me inën, me më falë, me tinën. Ndo shi që të hekme, se më habita. Mu konë si tina ta kësha anullu, qëfar do takimin të arëzë, me apërzi jemi. Fjesht ta e kam boni takim të asha, e mera se mera është problemi këtyne. Bravo Altin. Për kësë njimet nëse vazhdojnë prapë, kena shumë... Pola. A ki bre? A më thaj mua soj? A ma dhe ti ma në dalë që i mirë rësh me fjallë të edhiko tjetër. Unë e joftoj që ju të jeni shikus besnik të emisionit tonë. Gjë. Edhe mi rëshu plakat a nej kamerave. Ba në pita dhe më dhe bërë, pa shumë feme një njërën të kjo. Natën e mi e suspendu. Pa e meri tani njërën të cënë. Pac, dëmon jashtë. Frajerë unë e kësha posjef më që me purë.